Zodishea, unë jam gjithmonë në dilemë kërë digjo juve. A jeni idiot, apo bëni vetë? Sepse ju thatë, që unë fshihem pas një, unë fshihem pas një ofshori në Hollandë. Dhe unë ju thash, a ka mundësi të vini këtu dhe të silni provën për këtë që thoni se kjo është shumë e rëndë që unë të fshihem pas një ofshori në Hollandë dhe ju ta thoni këtë literalisht do të thotë që ju të dispononi një provë. Dhe nëse ju e dispononi këtë provë, unë jo vetëm që nuk duhet jem aty, por unë duhet jem para drejtësisë. Dhe unë ju ftova që ju të jepni provën. Dhe në gjitha të gjithat, unë nxora përsëri dilemën time. Ju jeni idiot apo bëni vetë? Sepse ti thuash tjetrit që është në krye të qeverisë. Tja thuash në sytë të gjithë publikut që je i fshehur pas një kompanie offshore në Hollandë dhe pasaj të dalësh këtu dhe të bësh një skeç të zhvejkut se rruga Tiranë-Vlorë është kaq kilometra dhe unë kam lindur në Selenicë dhe me këtë deduktoj që gjyshja jote është 72 vjeç. Unë nuk di se çfarë të them tjetër. Realisht, se këto janë akuza ekstreme. Dhe akuzat ekstreme mund të bëhen vetëm në bazë të provave. Ju e nuk mund dot të zini foltoren e kuvendit dhe t'i drejtoheni një publiku të tërë duke thënë që kryeministri fshihet pas një kompanie offshore. Sepse, nëse kjo është vërtet, atëherë këtu duhet me një herë të veproj drejtësia mbi bazën e provës që ju keni kur e thoni këtë. Është një soj, si të themun, që Zoti Sheaj, ju jeni në kërkim ndërkombëtar. Po duhet jap një provë për këtë. S'mund të them që duke parë se si juve vraponi në drejtim të paditur me arsyetimin tuaj, unë krijoj bindje që ju jeni në kërkim ndërkombëtar. S'mund të thuan të gjë. Bët gjithë atë tirat akuzash dhe në fund fare, unë ju thash me shumë mirësi, ma jepni provën mbi bazën e cilës ju nxjini këtë konkluzion. Dhe ju dorët tu dhe folët për qartë. Përmendën ca emra që unë asi njof, asi kam takuar kur. More fare. Sa do të që ditë shti fare, se unë se kam problem të ndhe kam takuar. Unë se kam problem të ndhe kam takuar nëse kam takuar. Se nuk ka rëndësi e takon se takon t'i kë, rëndësi ka qëfar bënë me atë që takon. Por unë ju kuptoj shumë mirë juve, edhe gjithë tjerët, që vinë këtu dhe bëjnë akuza ekstreme penale, pa fakte, me bindje, sepse i bëni vetë, ose i keni bërë vetë, dhe dije se qa keni bërë, ata që kanë bërë, se ju vetë s'keni pas në dorë të bëni gjë akoma, ose po të ishit në pozitën që të kishit mundësi ta bëni, do të kishit bërë, se ndryshe mua nuk më shkon mendja, se nuk i bëj këtë gjë, që të akuzoj për çudira. Si të shkon mendja? Prandaj thash, ose bën vetë, ose idiot, se nuk shof asnjë mundësi tjetër. Asnjë mundësi tjetër nuk shof. Dhe me që dola këtu, që marrë disa shënime nga parafolit, dëgjova me shumë mendje Zotin Xhelal. Dëgjova me shumë mendje, sepse pavarësisht
pozicioneve shumë të ndryshme dhe të kundërta, mendoj që është nga të paktit në anën tuaj që ka një kompetencë të caktuar për të folur për vepra publike. Se ka bërë, për i të vërtetës. Dhe me që ka bërë edhe ju e vlerësuat, e nxorët jashloje komplet, po kjo është puna juaj. Zoti Xhelal, po ju jap disa shifra, sepse nuk është mirë që dikush si ju, që e dinit që janë kantieret, e dinit që janë punët publike, të bëjt të njëjtën propagandë vulgare, kilometrat kaq, kilometrat aq. Kilometri kushton kaq, kilometri kushton aq. Dhe po jap, ose afati kaq, afati aq. Se ju e dini shumë mirë që për të gjykuar mbi një projekt, duhet të gjykosh mbi atë projekt. Nuk mund të kesh një kilometër si mas territali. Që ky lloj territali është kaq metri, edhe është për gjithë njësoj. Dhe për të gjykuar mbi afatet, përsëri duhet kesh një projekt dhe një punë përpara dhe thuar pse është vonuar, pse është vonuar. Dhe po ju jap Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe po ju jap një nga veprat më të mëdha publike të realizuara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbase ju e dini, po është mirë për publikun dhe është mirë për argumentin. Projekti i nisur në vitin 1982. Projektimi. Gjithë procesi, projektime, tenderime, tjere, tjere, qojnë në hapjen e kantierit në vitin 1991. Parashikimi për përfundimin në vitin 1998. Vlera e parashikuar 7.4 miliard dollar për 272 kilometra. Nga cila 260 kilometra hekur udhë, 12 kilometra rrugë. Big Digu i famshëm i Bostonit. Duhet mbaronte në 98-ën, në Shtetet e Bashkuara, në shtetin e Massachusetts, me 7.4 miliard, përfundoi në dhjetor të 2007-ës me 21.5 miliard. Pra, nga 82-shi në 2007-ën. Dakor? Që do të thotë që kozgjatja e një vepre, kozgjatja e një vepre dhe arsyet e saj, kur ajo shtyhet, e së të shtyhet, janë të gjitha për të parë tek vepra vetë, nuk mund të nxjerrin konkluzione duke gjykuar nga larg. Ashtu si kundër edhe kur vjen puna te kilometra, se besoj që tani të gjitha kanë kuptuar që gjithë ajo stuhi që u ngrit tek unaza e re, që një kilometër kushton kaq, ishte një furtunë gotë, sepse ai nuk është një kilometër rrugë e shtruar në një fush që shkon në vit drejt, ajo është një vepër me gjitha ato hyrje, dalje, tunele, si për poshtë e tjere tjere. Tjetër një kilometër, tjetër një kilometër tjetër. Dhe këto nuk janë diskutime për parlament, Zoti Xhelal. Nuk janë diskutime për parlament. Më vjen shumë keq. S'mund të hyj parlamenti në diskutime të tilla dhe të bëhet qesharak komplet, duke ardhur këtu me metër në dorë edhe duke diskutuar për gjëra që ju takojnë inxhinierëve, ju takojnë ekspertëve, ju takojnë auditorëve. Tani, vepra në fjalë, sa për dini, supervizohet jo nga ne, jo nga strukturat e ekzekutivit. Vepra në fjalë supervizohet nga një kompani e përzgjedhur nga Banka Islamike për zhvillim, e cila ka dhënë dhe jep këto kredi. Kanë dhënë fondin e parë opshe në fillim fare dhe pastaj për çdo shtesë që është kërkuar ka bërë audit dhe kanë supervizorin e tyre, nuk është shqiptar, është kompani e huaj, e zgjedhur prej tyre. Ne nuk mund të shkojmë të kërkojmë atje, hajde ne na jepni ca 10 miliona dhe ata hapin sportenë e bankës dhe ne hapim ca 10 miliona dhe pastaj ne i marrim i hedhim në lumë
dhe pastaj shkojnë marrin dhe ca 10 miliona tjera. Si u zhvillova kështu kjo ngjarje? Dhe ajo rrugë, si e të gjitha rrugët që ju latë rrugëve, jo ju personalisht, po forca juaj qeverisë la rrugëve, janë shëmbulltyra kuptim plot e se si nuk bëhen projektet. Dhe se si një projekt i nisur tafti-bafti, qonë pastaj në shtrejntim. Gjëja që nisët për lirë, që delë më shtrejnë, kur thot populli. Kështu që është e kotë që ne diskutojmë për një kredit kësaj natyre, sepse kjo është e domosdoshme për të përfunduar atë vepër, dhe ajo vepër ka një histori, ka dokumenta në atë histori, më vjen keq me kolegun tuaj, zotin Sula, sepse ai e di shumë mirë që a dashi i ti, një tjetër dashamir, ishte ti e dashnora, ishte dashamira, nuk e di si e keni, shkojnë burg për pikërisht atë rrugën që përmendi dashi. Shkojnë burg. Pra, u bë një hetim, u bë një ndalim, etj. Dhe historitë pastaj vazhduan si pas rrugës që pati drejtësia. Dhe është e pabesueshme, flasësh opshe, kotë në kotë, kjo qeveri, rrugën, i bën kompanit, i ndjek një strukturë që quhet Autoriteti Rrugor Shqiptar, dhe ajo që bën qeveria është që vendos prioritetet, përcakton buxhetet si pas kërkesave, dhe pastaj se cili përgjegjësitë janë të ndara. Për ta mbyllur aty ku e nisa, Churchilli, zoti Shea, i thot, ko gëdhë është dikush që jo vetëm nuk ndryshon temë, sa e flet, por nuk ndryshon as argument. Ju kam dëgjuar ta përsërisni, Bashkia Tiranës i jep para një njeriu në kërkim. Po mirë më zotri, dhe ndërko, thua dhe thoni që te këtë dy të tjerat, kjo nuk ndodhë. Po pse nuk ndodhë këtë dy tjerat dhe ndodhë të kjo? Sepse ka vendime gjyqi, ka vendime prokurorie, ka vendime gjyqi. Dhe impianti Elbasanit është sot pronë publike. Pra, ato 450 milionët e 21 dhjetorit janë një fantazi, se nuk kanë fluturuar, janë aty, dhe impianti i Elbasanit sot është një vepër publike, e ka marë publiku, është e publikut. Impianti i Fierit është i sekuestruar dhe do t'i kaloj publikut, ndërsa Tirana paguan shërbimin, kushton mbajtja pasër e Tiranës. Kushton. Një nga gjërat që ma kanë thënë, thuaj se të tërë ata që erdhen për samitin, me në krye kryeministrin e Italisë, ishte Tirana është befasisht e pastër. Dhe doni të bëjmë një provë? Po është i provë që s'mu ta bëjmë dot, se është në kurisë të gjithë publikut. Doni të bëjmë një provë? Të ndalojmë pagesat për 3 ditë. E të shikoni pastaj se që ndodhë me Tiranën. Sepse atje zhvillohet një operacion i përditshëm, i grumbullimit dhe i trajtimit të mbetjeve. Nëse ky operacion i përditshëm ndalon, ne vim në situatën që ishim në Durrës në fillim të verës shkuar. Dhe unë nuk besoj se ka ndonjë qytetar të Tiranës, qoftë dhe ballist, që të thotë ta bëjmë këtë gjë. Nuk më ha mendja. Është shërbim zotëri, paguhet shërbimi, nuk paguhet ai në kërkim, paguhet shërbimi. Dhe kërkim pa kërkim, kjo nuk është as puna jote, as puna ime. As puna jonë këtu. Kërkim pa kërkim është puna e prokurorisë, është puna e gjykatës, është puna e drejtësisë.
Së shpuna jo të fare, asë ime. Të gjykojmë që me që tu ka dalë dikush kërkim, ne po ndalojmë se nesër me letra pastaj, ata që ti thua janë kërkime dhe duen, nuk duen të majnë më para, të qojnë arbitraj dhe të majnë qime dhe kokës. Sepse është shërbim. Shumë e thjesht, paguajmë shërbimin. Për këtë, kryeqytet që është i pasër dhe që sikur mos jeta i shërbim, për tre ditë bëhet siç ndodhi sa situata në Durrës në fillim të verës së shkuar. Kjo është, këto janë të vërteta shumë të thjeshta. Prandaj nuk e bën më të fortë qendrimin opozitar, nxjerrja e gjuhës jashtë çdo lloj kontrolli dhe lëshimi këtu i fjalëve më të ulta të mundshme. Nuk është fjalë e ulët të ngresh dilemën a je idiot apo bën vet, fjalë më të ulët, më të poshtër, më të ndyrë, se sa ti thuash tjetrit, ti a i dut, nuk ka. Dhe t'ja thuash nga foltorja e parlamentit, nuk ka më të poshtër. Por, çuditërisht, fjalët më të poshtra, juve nuk ju bëjmë përshtypje sepse i keni bukt për ditëshme. Ju thoni hajdut më shumë herë se sa thoni mirëmëngjes gjatë javës. Brenda orës, brenda një ore, gjithë ju përdori fjalën hajdut më shumë sa përdori fjalën mirëmëngjes. Ju thoni kriminal më shumë se sa përdorni fjalën ju lutem. Ju thoni lloj-lloj zezash më shumë se sa thoni fjalët më të zakonshme të njeriu normal. Ky është një anormalitet i madh. Dhe në fund të ditës janë faktet që flasin. Nëse ky do ishte një regjim dhe një pushtet absolut i kapur si shtet zotrote, këtu nuk do kishte hetime, këtu nuk do kishte ndalime, këtu nuk do kishte njerëz që janë sot përballë drejtësisë, po do ishin të gjitha bllokuara. Fatmirësisht kjo nuk është kështu. Prandaj unë nuk kam çfarë të bëj as ty dhe as kujt për ju, se jam lodhur duke fituar gjyqje me ju. Jam lodhur duke fituar gjyqje me ju dhe është e njëjta histori. Ju çon tjetër një gjyq dhe thot provoje këtë akuzën, vin avokatët edhe thonë ish politike. Kam parë një trim me fletë këtu që erdhi në gjykatë kushtetuese dhe fliste si çoroditur. S'kam gjuhën fare ta me këtë, tha, unë ta kam dalë atike partia, tha, unë kam folë emër partisë, partia e di, tha, unë i besoj partisë time, kur thot partia, dil thuje këtë, tha, unë e them se partia ime e di. Të gjitha gjyqet këtë bënë ju. Qa të bënë, të qërë një gjukatë të një, të them hajde përvo që ku është kompanija ime offshore, të hashtë dhe ti atje një dënim. E qa më duhet? 2 vjetë, 3 vjetë në bas teje, për diçka që ti e di shumë mirë që ti s'di asgjë, asu sikur nuk e di shumë mirë që kjo është një shpifje e ndyrë. Dakord? Po ti e bën, goxha burë, del tu, je i fshërë mbas kompanisë offshore, je këtu, je atje goxha burë, si s'vjen zorin, si s'vjen zorë. Të ishte mitati gjallë, do të kishte qetur zero ty. Ti ishte ai mitati gjallë. Po s'është gjallë ai edhe geri balli ty.